Kadal nga shtypi, libri më i ri i autorit Vehbim Iftari me titull Letra e Identitete, botuar nga shtëpia botuese 99 AIKD në Prishtinë. Libri është rezultati një kërkimi trevjeçar mbi raportin që letërsia e ka me identitetin. Në të është diskutuar me teoritë e konformimit, duke u përqendruar kryesisht në teoritë etnosimboliste, atë të Anthony Smithit, para së gjithash, si dhe janë analizuar raportet që letërsia i ka me këto teori. Letra e Identitete e analizon ndikimin që letërsia vjetër shqipe e ka pasur në krijimin e përkatësive asaj gjuhësore, kombëtare, kulturore e historike, si përbashkësi vlerash, besimesh e sjelljesh. Libri që sot e kemi marrë këtu për diskutim, e për cilin ju falenderoj edhe për ftesën, i profesor Vehbim Iftarit, Letra dhe Identitete, ndoshta është një libër prietar ose pionier në, po themi, në mendimin shqip i cili kultivohet në Kosovë, i cili synon ta trajtoj formimin e identiteteve, në këtë rast e identitetit kombëtar, në prizmin e teorive kryesore të kombëtërtimit dhe të formimit të identiteteve kombëtare që është realizuar në botë. Autori në këtë rast, profesor Iftari, ka marrë dhe ka shqyrtuar raportin e letërsisë me identitetet nga prizmi teorive të ndryshme konformuese dhe identitet formuese, por natyrshëm ai ka zgjedhur etnosimbolistët, po themi si kuadrin teorik, mbi bazën e cilit ai pastaj është munduar të interpretojë raportin letërsi dhe identitet në kulturën shqiptare, po themi, ose raportin letërsisë shqipe me identitetin kombëtar shqiptar. Në përgjithësi, natyra e kombit tonë, si kom, po themi, me bazë kulturore, dhe natyra e kombeve në përgjithësi në Evropën juglindore, ku edhe përkojmë ne, si model, si tipi kombit, elitat kulturore kanë pasur rol të rëndësishëm në formësimin e identitetit kombëtar dhe të kulturës kombëtare. Dhe në këtë sens, edhe studimi i autorëve shqiptar që ka zgjedhur profesor Iftari në këtë libër, në një farë forme synon që ta gjurmoj gjenezën paranacionaliste, ta themi kushtimisht, mi bazën e cilit pastaj është formuar identiteti kombëtar shqiptar. Për këtë qëllim, brenda librit Letra e Identitete, janë analizuar kryesisht tekstet e autorve të vjetër shqiptar, të humanistëve dhe të filobiblistëve, nga Mardin Barleti te Pjetër Bogdani. Raportet e romantikëve me këto teori janë analizuar si objekti një studimi të dytë mbi këto çështje. Përzgjedhja nuk është e rëndomtë, është e domosdoshme. Çdo komb mundohet që ti kërkoj sa më thellë rrënjët e veta, sepse pavarësisht interpretimit të kombeve, pavarësisht nëse themi dhe akordzohemi sot se kombet janë fenomene politike moderne, që si të tilla janë për shkak të ndryshimit të konceptit të shtetit, të rënjes e perandërive të mëdha, ndarjes politikës nga religiozja e tjerë. Kombet moderne janë formuar për shkak të këtyre shkaqeve, zhvillimit ekonomik, zhvillimit industrial, rritjes mobilitetit e tjerë, por kombet kanë një parabazë kulturore. Dhe gjurmimi kësaj parabaze kulturore është shumë i domosdoshëm që të formësohet pastaj një kulturë kombëtare dhe një identitet kombëtar i cili është koheziv edhe i cili pastaj i prek dhe i përbashkon të gjithë njerëzit. Për shqiptarët ka qenë shumë e rëndësishme gjurmimi i rënjeve kulturore të kombit tonë, kjo është bërë edhe prej rilindasve. Duke qenë se si shqiptar kemi qenë një pushtim të gjatë osman, ka qenë shumë e rëndësishme të gjurmojmë identitet, kulturë, por edhe gjuhë para periudhës osmane, ose të gjejmë forma të tilla shqiptare që kanë qenë rezistente edhe gjatë periudhës osmane. Prandaj në këtë kontekst, përzgjedhja e letërsisë humaniste dhe letërsisë filobiblike është bërë me synimin për të treguar se rënjet kulturore dhe identitare të kombit shqiptar janë edhe para periudhës osmane, që është një farë periudhe e errët e kultivimit të identitetit shqiptar, po themi identitet shqiptar, i cili mund të jetë identitet etnik, duke qenë se po themi se kombet janë fenomene moderne. Te humanistët, si vepër kryesore, autori e ka marrë për ta trajtuar historinë e Skënderbeut të Marin Barletit, dhe jo rastësisht, sepse Skënderbeu është përdorur si një figurë,
si një mit, si një simbol qëndror edhe nga rilindasit për ta rizgjuar kombin shqiptar. Dhe në këtë kuptim, vepra e tij, letërsia e tij, miti i Skënderbeut që ndërtohet në veprën e tij, në një farforme ka qenë një shtyllë thelbësore e ringjalljes së identitetit kombëtar shqiptar, e rilindjes së këtij identiteti. Pra tek humanistët autori i librit që po e trajtojmë ka parë rëndësin e figurës mitike prej cilës pastaj e shërbyer formimi i identitetit kombëtar më vonë, nërka që tek filobiblistët, pavarësisht se ata për nga natyra kanë prodhuar shkrimtari religjioze, fakti që ata, me gjithë se me mision religjioz, vendosin të shkruaj në gjuhën amtare, kjo ka shërbyer edhe rilindasve, po edhe studimit të raportit letërsi identitet, ka shërbyer në kultivimin e një elementi thelbësor për kombi shqiptar që është gjuha shqipe. Pra në themelet e kombit shqiptar, gjuha shqipe mbetet një nga shtyllat kryesore. Pra ndaj rëndësia e letërsis filobiblike në raport me identitetin është pikrisht se e kultivon gjuhën. E kultivon gjuhën e shkruar, e cila bëhet bazë për krijimin e përbashkësisë, për krijimin e të imagjinuarit të një komuniteti të përbashkët që është i gjithë komuniteti njerëzve që e flasin gjuhën shqipe. Libri Letra e Identitetit, sipas profesor Donik Sallovës, pavarësisht se trajton letërsinë dhe identitetin, nuk është një libër për studim letrar. Libri, duke qenë studimi i identiteteve, i formësimit të tyre dhe elementeve që e formësojnë atë, në një farforme është një fushë multidisiplinare që studiohet prej shkencave humane dhe prej shkencave shoqërore. Në një farforme, autori ka qëndruar një metodologjie e cila është e domosdoshme për të shpjeguar fenomenet që lidhen me formimin e identitetit, pra ka parashtruar një bazë konceptuale dhe teorike të teorive kryesore që shpjegojnë identitetin, që shpjegojnë raportin e saj me letërsinë dhe rolin që letërsia ka në konsolidimin, në formimin dhe konsolidimin e identitetit. Pastaj ka përzgjedhur, po themi, një shteg teorik që e sheh të rëndësishëm dhe të përshtatshëm për t'i bërë interpretimet që i bën në libër, dhe pastaj ka zgjedhur autorët përfaqësues të letërsisë shqipe të periudhës për cilën po flasim, pra periudhës humaniste dhe periudhës filobiblike, dhe më pastaj ka përdorë mekanizma po themi teorik dhe metodologjik që ka shquar elemente në këtë letërsi që i shërbejnë identitetit. Raporti me promovimin e mitit, të kujtesës, të traditës, të gjitha këto në një farforme janë produkte që burojnë nga një letërsi që është marrë në shqytim në këtë rast. Identitetet janë të rëndësishme në shoqëri dhe në kohërat të ndryshme. Ne vazhdojmë të jetojmë në periudhën ku kombi mbetet ngrehina kryesore identitare. Edhe duke qenë e tillë, ky identitet duhet të kultivohet në kuptimin e asaj që duhet të përmirësohet, duhet të avancohet, duhet të bëhet burim i progresit të një shoqërie. Shumë studiues edhe të shkencave politike të azëm e kanë mendimin që suksesi i ndërtimit të një shteti të suksesshëm varet shumë në suksesin e ndërtimit të një kombi. Pra sa më solid të jetë identiteti kombëtar, sa më e fuqishme të jetë ndjenja përkatësisë kombëtare dhe raporti që njerëzit e kanë me disa vlera sublime kombëtare, të cilat promovohen dhe një nga instrumentat e promovimit dhe kultivimit dhe letërsia, e bën më të suksesshme një shoqëri dhe një shtet. Kur një shoqëri ka boshllëqe identitare, që lidhen me kulturën e vetë, me kombin e vetë, nuk ka për ta ndjerë nevojen e të qenit i mirë në shoqëri, e të qenit i përgjegjshëm në shoqëri. Pra nëse sot si shoqëri ndodhim në një farë krize vlerore, unë besoj që kjo krizë vlerore vjen edhe si pasojë e asaj se tashmë edhe për shkak të çarkullimit të ideve të ndryshme, po edhe për shkak të ndoshta mungesës së shtetit për të përdorë mekanizmat e arsimit publik për ta promovuar identitetin, njerëzit sot nuk e identifikojnë shumë vlerorën me kombëtarën. Edhe kjo sigurisht që shoqërisë do të sjellë probleme.
Libri Letra e Identitete, sipas autorit Vebi Miftari, Reketa studioi një raport të ndërlidhshëm mes letrave e ideve për përbashkësin, duke parë atë të aplikuar mbi një model, tekstet e autorve humanist e filobiblist. Kësisoj autori i parafron në një rafsh studimi letërsinë e etnin, për të sprovuar se letërsia është mjet për krijimin e identiteteve në shoqëri dhe se jeton përhershëm e pashkëputur sojësh, sa do që zhvillohet herë duke u pajtuar e herë duke u përplasur me të. Se kom hallin e gjumit, të rrahurët e zemrës, do ma shpojnë kërharorin, se tasht i jeton, san në kujtimet e mija. Bashk me stinën e vjeshtes, do ma këpus një shpirtin. Jo, nuk dua të besoj, se ti si e mon azveqije, puthjet tona janë gnjeshtra, vësqeshit gaz për në gjyrë, jeta jonë një film i këputur. Andrat e urej me shpirt, kujtimet më shpojnë si që gjithë. Nuk dua për asë një qast ty të ndroj me andrat, por as pa andrat nuk mundë. Pse s'ma the fjallin e fundit, qëfar më kati kishën bërë, ty të prehesh në qiell, unë të grindë me vjeshtën për ta parandaluar dimrin. Poezia kushtuese me titull Balad për grua në përjetësi është shkëputur nga libri i fundit poetik Ky jam ai i autorit Sulejman Pireva, i cili ja dedikon gruas së tij. Në këtë vepër poetike të ndarë në dy cikle, Kjo është rruga ime dhe Ua heq kapelen, ku përfshihen rreth 65 poezi. Poeti shpreh ndjenjat e tij e pasqyron po ashtu shpirtin e tij artistik, duke mbajtur një herazi edhe qëndrim kritik ndaj fenomeneve negative që ndodhin rëndom në realitetin e përditshëm shqiptar. Në poezitë e këtij vëllimi, sipas vlerësimit kritik, mund të takosh shpirtin e tij të shqetësuar drejt hapërimit të lehtë në artin poetik, duke e pasuruar vargun poetik. Ky krijues sikur zgjen rehati në këtë kohë të pakohë nëpër të cilat po kalon shoqëria jonë, prandaj vazhdimisht të gjurmon dhe kështu mbi shqetësimet dhe kërkimet e shumta krijon vargun e tij. Zotëri Pereva, faleminderit që gjatë të kohë të arshvidoj një intervist për librin tuaj poetik me titull Kë jam aj. Po në intereson si pitër të stare të ndonjë pak se cilë është simbolika e këti titull dhe. Them drejten, jam nis prej një poezie që e shkrujta, edhe mua su kur më pëlqejo ajo. Shpesher e keni dëgjuar në biseda me njerëzit, flasin, edhe aludojnë për ndonjë njëri, kur njëri për tyre paracitë të thotë, po kjo jam aj. A, ti qenë kjo aj. Edhe do të thotë, unë e bërë një poezi, kjo që jam aj për cilin ju po mendoni, mund të bëj ketë, e kom bërë ketë, pra ndaj, kjo jam aj. Nga kjo ka dalë edhe titulli i këti libri. Poezia apo arti në përgjithësi është ndjenjë, mendim, realitet shpirtëror. Poeti Sulejman Pireva përmes vargjeve ngrej realitetin në art, mban qëndrim ndaj këtij realiteti dhe kërkon t'ua bëjë të ditur edhe brezave të ardhshëm. Libri Ky jam ai në poezi pra për të rritur është ndarë në dy cikle. Kam menduar se për nga tematika se si ato janë të radhitura mund të shkojnë edhe cikleve në këtë mënyrë. Në ciklin Kjo është rruga ime, mund të them e gjithë poezia për mbrenda këtij cikli sukur është bashkë e vetë këtij cikli. Sepse në një mënyrë anë një tjetër mund të them që paraqesin gjithë rrugën time nga fëmijëria e deri në detet e shtatësatme. Prandaj janë prej temat nga fëmiria, familjare natyrisht, përjetime sidomos të një kohë të veçantë, të skamjes, e cila është e pa mundur të mund se përjetoj gjdo i rritur kërë ka përjetuar atë si fëmi, edhe që në lidit në mos e përkujtoj atë edhe të mos bëj përpjekje të thot diçka për atë. Mu më shdukur se sukurim betë më bërqë vetë fëmirisime, po nuk
shkrujeta diçka për ato. Po janë tema tjera pastaj të rinis, të preokupimeve rinore. Pastaj janë tjerat të cilat në një moshë më të pjekur paraqesin para nesh detyrime, obligime të cilat duhet i kryjmë ndaj shoqërisë e ndaj atë dhajat. Pra ndaj janë prek sigurisht edhe tema si këto. Jo fjala vjen çështja e të burgosurve tanë politikë. Unë, kur kam dëgjuar për qelinë e burgut, kur kam bajtur burgu, në kohën time, flas i pjekur gati, Hidajet Hyseni, në qelinë CZ84, që kështu mban edhe titulli, ishte e pamundur që të mos e përjetoj atë. Po, kjo është një përjetim vetëm për ketë, po sa të tjerë e tjerë e kanë kaluar jetën në këso, më thënë, krajatash, në këso situatash, për shkak të sjelljes së okupatorit, barbarisht me njerëzit tanë, përse vetëm se deshin liri. Dominante në vëllimin poetik, ky jam ai të poetit Süleyman Pireva, janë poezit kushtuese. Po është cikli tjetër, Vahet Shkapelen, që simbolizon vërtet martirizimin e shumë figurave tona, konkrete, të gjallë, të veçanta, të cilët kanë bërë atë shumë për atë dhajon, jo vetëm kohëve të fundit kër ishte lufta, po mund them qysh prej pas luftës së dytë botërore. Dhe ishte pa mundur do të thotë që të mos përjetohen ato edhe të mos thuhet diçka për to. Po, unë kam një poezi, u heq kapelin, pikrisht, që mban edhe cikli kështu emrin luftetarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Atyre vërtet u kemi bërë të madh, edhe duhet ta heqim papelin çdo herë, sepse është merit themelore pse ne gëzojmë sot lirinë për kushtimi, sakrifica e tyre. Shumë prej tyre kanë shëtekur, janë hetëshmor, janë heronj, prej tyre ka edhe të gjallë, po për të gjitha ata që me shpirt dhe me zemër janë përkushtuar kauzës e lirisë, unë e u heqkapelen sot e nesër e gjithkohë. A i në artin e ti ngërthen vlera ideoestetike të pakontestueshme, sepse përdor gjuhë të shkath të poetike me metafora, simbole, alegori e figura tjera letrare. Prandaj kësisoj, gjuhë e ti në del gjuhë e sintagmave interesante. Unë mundohem të përdor një gjuhë që është ma e kapshme për lecuësin. E di që ka poet që bjenë cop mas metaforave e figurave shumë, të cilat nga njëherë edhe unë si vetë poet që shkruaj e kom problem të zbërthej. E unë, ndoshta ky stili im, nuk mundohem shumë që të vrapoj pas tyre, po vrapoj shumë që të jem i lexueshëm, i kapshëm për lexuesin. Me që thatëm do të thotë që lexuesi i ynë sot nuk është i ngritur, edhe që nuk ka shije dhe nuk e shijon poezinë. Por mund të them kjo është e veçantë e ime, unë kështu e kam stilin, kështu shkruaj, të tjerët le të vlerësojnë sa ja kam qelluar ato dhe sa janë të kohës, po besoj që do t'i kenë lexuesit të saj. Krijimtaria e poetit Süleyman Pireva shquhet për originalitetin e saj. Ajo karakterizohet me gjuhë dhe fjalor të pastër, me figuracion të bollshëm poetik. Sipas kritikës, vargjet i skalit me stil të bukur, ku kemi larëshi rimash dhe metër të ndryshëm të vargëzimit poetik. Këto janë fakte që artit poetik të Pirevës i ashtojnë vlerën edhe më tepër. Atyre moti paranesh, ju kemi atë shumë borqë, nuk e rokë do të kalemi, as një Shakespeare i ri. Se ka pas historia, jeni të para historisë. Shpëtuat pëmën me gjithë fruta në mbrojtje të rënjës, që qelë në të katër stinët, që të ruhët të lojë e saj, në ganimi vjeqar në tjetër. Sa rrugët gjatë të pambarim, për të antikës e stin pastine, buka, ujë dhe lufta e treta,
me armët si përgjueti për të mbijetuar zhdukje. Ju kemi një bërsh të madhë, prizve tuaj për balë. Sa keqë që ato figura, për pasarsit të panjohura, nuk i shohim skalitur në brams. Këto dit ka dal nga shtypi libri Shoqëri pa kultur, i sociologut Ljabinot Konushevci, një ndër librat më të kërkuar sociologjik që më së miri e shpjegon shoqërin kosovare, botim nga Artini. Libri përmban 5 kapituj me gjithsej 327 faqe. Në fakt, ky libër sociologjik nxit diskurs social në publik rreth trajtimit të temave përmes eseve të shkurtra dhe koncize mbi problematikat dhe fenomenet sociale me të cilat ballafaqohemi si shoqëri. Disa nga temat e trajtuara nga sfondi sociologjik në këtë libër janë edukimi dhe kultura publike, nevoja për sociologjinë e edukimit në sistemin arsimor dhe kontributi sociologët në vrojtimin dhe trajtimin e temave sociale. Tek libri Shoqëri pa kulturë, jam mundu me trajtu konkretisht kontekstin e shoqërisë kosovare, edhe është një libër i cili e trajton kulturën publike, sjelljen publike, faktet publike, edhe përgjegjësitë publike të njerëzve në shoqëri. Edhe si libër jam mundu me trajtu një vollim të madh të temave, ka një ndërthurje mes temave, për shkak se vetë jeta shoqërore, jeta publike, fenomenet e ndryshme, dukuritë e ndryshme janë të ndërlidhura njëra me tjetrën, edhe burojnë prej njëra tjetrës ose ndikojnë në njëra tjetrën. Kështu që tek ky libër unë jam mundu me nda në 5 kapituj, edhe faktikisht kapitujt ose temat ose çështjet që janë diskutuar janë të integruara në njëra tjetrën. Duke filluar me edukimin dhe kulturën publike, e ku këtë libër unë e filloj me një problem bashkohor modern që ka të bëjë me rënien e autoritetit prind në familje. Pra, libri fillon me problemin që nga familja, sepse mendoj që gjitha problemet që marrën dimenzion publik, që marrën dimenzion për masave shoqënore, ato munden me u parandalu ose me u menaxhu, sikur të funksiononte funksioni edukativ i familjes. Pra, kapitulli i parë fillon me problemet që kanë bënë me indiferencën e prindve bashkohor në raport me fëmijët, të cilët e përdorin një qasje pak më konsumeriste, pak më hedoniste, pak më materialiste, edhe ku familjen e kanë reduktuar në dy funksione, funksionin riprodhues edhe konsumues. Edhe ja kanë humbë atë funksionin themelor që është funksioni edukativ. Dhe mandej, libri fillon me u zgjeru, duke trajtuar edhe tema tjera dhe çështje tjera dhe fenomene tjera që kanë bënë me edukimin publik, si shkollën, edhe me misionin e pavdekshëm të mësuesit. Mandej, specifikisht unë e trajtoj rënien e autoritetit të mësimdhënësit në shkollë, ku përmendi fakte të ndryshme, përvoja të ndryshme, edhe filloj duke e zgjeru librin dhe duke trajtu pastaj në kapitujt tjerë, sidomos në kapitullin vijues, ku unë e trajtoj për shembull edhe sjelljen delikuente në rrugë, edhe krizën e adoleshentëve në krimin e një fal identiteti, në krimin e një personaliteti, dhe përfshirën e tyre në përdukurit negative, dhe se qysh energjin e teprume, hiperaktivitetin e madhë, frustrimin e madhë që e akumulojnë në jetë, munduhen me shprehin forma vandaliste në rrugë, edhe ato pastaj e cenojnë rendin, qetësinë, harmoninë edhe shëndetin publik. Në bazë të analizave, shpjegimeve dhe interpretimeve, përvojave dhe fakteve publike që i ka përmend në këtë libër, del se autori mendon se jemi një shoqëri pa kulturë. Madje autori përpiqet gjithmonë të përdorë një qasje më thumbuese, më kritike. Vetë titulli i librit mund të krijojë një paragjykim të lexuesit dhe një herësh libri në fakt nxit diskurs social në publik. Jemi një shoqëri pa kulturë në kuptimin që kultura jonë publike nuk është kulturë humane. Edhe ka një keqpërdorim të madh të pozitave dhe të përgjegjësive publike, edhe po është tumbus, sepse ka një qasje kritike, edhe nga njerë përdurët edhe satira, nga njerë përdurët edhe humori i zi, sepse realiteti shpjeguat prej konvertimeve të ndryshme. Edhe po, dhe më thonë, është hapë një debat, ose thjesht kontribu
zgjerimit të një debati, sepse shumica e librave që shkruan për realitetin shoqëror, janë prirur anashta me shkru pak me një dozë, mund të kemë për shembol për mbajti që kryojnë iluzionet mëdha, që kryojnë fantazit mëdha, apo një qasje pak ma oportune ndaj shoqëris, një qasje pak ma servile, pak ma konformiste, ndërsa qasja realiste dhe qasja kritike mungon, si të mos në fush në komunikimeve publike, që trajton pikrisht kulturën publike, edhe sjelljen publike, ato mungon dhe me thonë kritika, si të mos sociologike. E këtu ka një kombinim mes qasje sociologike dhe asaj kulturore. Pra e mundu me trajtu shoqërin edhe me i po cilat fenomene po e reduktojnë kulturën publike. Cilat fenomene po e zhvlerësojnë rolin që duhet me pas një shoqëri. Cilat janë ato barrierat kryesore që e pengojnë emancipimin e shoqërisë. Dhe kur themi që jemi një shoqëri pa kulturë, kjo nuk kupton që kultura jonë është thjesht një kulturë të cilës i mungon, domethënë, mbështetja publike, institucionale dhe i mungon një farë vullneti, një farë vetdije ose një farë emancipimi shoqëror. Përndryshe, gjitha shoqëritë në botë kanë kulturë. Dhe kanë sistem vlerave të ndryshme. Prandaj nuk është kjo ndoshta një çështje kështu etnocentrike, që ku autori niset prej premisave të veta, por gjithmonë janë nisur prej premisave publike, prej asaj që flitet në rrugë. Edhe kur flitet në rrugë, flitet vesh në vesh. Edhe ka fenomene dhe dukuri me cilat na shpeshherë nuk pajtohemi, mirë po kritikën për to nuk adresojmë në mënyrë publike. Sepse ekziston frika, ekziston paragjykimi, ekziston reagimi, ekzistojnë format ndryshme të cilat neve na pengojnë me u bë kritik në shoqëri dhe kjo është pak a shumë çështja që ka përdorur. Metodologjia dhe trajtimi i librit paraqet një originalitet të llojit të vet, ku autori përmes eseve të paraqitura në libër kundërshton shpërfaqjen e një mori fenomenesh, të cilat kanë tabluar shoqërinë kosovare. Qasja kritike ndaj fenomeneve të cilat janë duke na përcjellë në vazhdimsi në këtë tranzicion social, paraqet karakteristikën kryesore të librit. Tu kam përdorur, domethënë, referenca të ndryshme, duke filluar prej intervistave të cilat unë në librin tim të parë i kam realizuar me sociolog të më të njohur në botë, edhe me cilët kam trajtuar kontekstin e Kosovës, kontekstin e Ballkanit, edhe kontekstin e integrimit në Evropë. Por gjithmonë e kam përfshirë edhe sistemin e vlerave në Kosovë, se çështë shohin teoricianët e huaj sociologjisë prej këndvështrimit tyne, një shoqëri të vogël në tranzicion, një shoqëri postkonfliktuale, postkolonialiste, postjugoslave në këtë far trendi. Edhe mandej metodologjia jam kryesisht ka qenë një çasje kritike, një çasje analitike, krahasuese edhe pothuajse interpretuese. Pra mund të ketë edhe ka realisht përvoja dhe fakte originale, sepse nga njëra autori niset edhe nga përvoja vetë, po gjithmonë e lidhë me kontekstin shoqëror. Dhe nuk është pra vetëm edukimi, si temë ose kapitulli trajtum, këtu e kam trajtu edhe identitetin, e sidomos konflikti që kryohet tek identiteti fetar, ku unë i kam përmend faktikisht dy ekstreme që e prodhojnë një farë diskursi, një farë rivalitetit të ashpër, edhe prishin një harmoni, një tolerancë, edhe një mjedis të shëndosh që ka të bëj me të drejtat njërzore, edhe pastaj e kom trajtu në një kapitull si domos kolonializmin kulturor, jam dalë saktësisht tek Jugoslavia e Titus, një sistem të cilin shoqëria jonë e ka përjetu, por që fatkeqësisht për atë sistem është glorifikuar shumë, janë kriju shumë iluzione, shumë mite, edhe na kemi problem tash me u shkëput prej ati modeli të komunikimit, edhe sot e kemi një lloj neokolonializmi kulturor kudo, edhe në media, edhe në shoqëri, edhe në mënyrën që trajtojmë përgjegjësinë publike, fjalën publike, paron publike, kështu me radhë, edhe i kompromen disa prej pasojave në kohën e Jugoslavis, edhe jam mundu me e bo këtë shkëputjen, edhe me e thy këtë mitën që ka qeni sistem i barabart, ku shqiptarët janë trajtu në mjërë të barabart, për kundra zhe ka qenë thelpsisht një sistem i pabarazis, ku shqiptarët kanë qenë viktima dhe të pabarabart, si dhe jam mundu me undoj në periuda të ndryshme.
Jo vetëm qasja kritike ndaj fenomeneve të cilat janë duke na përcjell në vazhdimsi në këtë tranzicion social, paraqet karakteristikën kryesore të librit. Faktikisht, libri nuk flet vetëm për shoqërinë pa kulturë. Edhe vetë kopertina e librit i ka disa dritare të hapura, pa ngjyrë të zezë, që kanë një simbolik artistike e që tregojnë se nuk është e gjithë shoqëria pa kulturë. Pra ekziston ai dimensioni human në shoqëri. Edhe ekziston ai solidariteti e human në shoqëri. Pra unë kom përmend ku pas kohë në mënyrë kronologjike në këtë tema, edhe raste, fenomene, përvoja, të cilat e tregojnë një farë emancipimi të shoqërisë. Por gjithmonë duke paraqit edhe anën e kundërt, e cila fatkeqësisht është dominuese, për shkak se problemi jo fillon si trashëgimi e të kalumës, e këtij modelit të kalumës, po edhe si trashëgimi edhe si fakt ose realitet i elitave aktuale sot. Pra të ardhmën e shoqërisë e shoh me një sy optimisti, por optimizmi është shumë minimal. Pra nuk është se kam trajtuar ndonjë ose nuk është se kam trajtuar shoqërinë me iluzione, ku na mund të bëjmë mrekulli të mëdha, por vërtet ka shumë defekte, edhe ka shumë deformime sociale, të cilat duhet kohë, duhet strategji, duhet vullnet, për me i te kalu dhe për me i menaxhu ato. Pra nuk është ideja as me kriju një shoqëri ideale, sepse është utopike, e as me kriju një shoqëri pa probleme, por ideja është me kriju një shoqëri me probleme të zgjidhura ose të menaxhueshme ose të cilat mbahen në kontroll, sepse çdo shoqëri perëndimore ka probleme, por ato kryesisht kontrollohen, menaxhohen, edhe të kalohen ose gjenden forma për zgjidhjen e tyre. Libri Shoqëri pa kulturë, sipas autorit, i thën iluzionet e njerëzve që kanë për shoqërinë. Njerëzit mund ta njohin rolin e vet në shoqëri, duke e kuptuar shoqërinë nëpërmjet trajtimit të këtyre fenomeneve, përvojave dhe dukurive të ndryshme. Pra një lexues kurreshtar që don me njoft shoqërinë dhe cili është roli i tij në shoqëri dhe çka i ofron shoqëria atij, edhe cilat janë mundësit, kapacitetet për mu integru në shoqëri, atëraj duhet me lexu një libër të tillë ose çdo libër që e trajton shoqërinë me këtë çësie. Sepse përmes çësies kritike, edhe thumbuse, e cila i zhvesh paragjykimit të shoqërisë, neve na mundson me jetu pa paragjykime. Pra mi thy paragjykimet, mi thy mitet, mi thy iluzionet, me një shoqërinë në kontekstin real, edhe me shikuar çka mundemi na me bë për këtë shoqëri, edhe jo me prit gjithmonë që shoqëria me ofru të mira për ne, por me shiku që çfarë po bëjmë edhe na për shoqërinë. Pra kritika thjesht është një mundësi për me përmirësu shoqërinë edhe me kuptuar rolin tonë në shoqëri. Libri Shoqëri pa kulturë paraqet një oazë në sfondin e sociologjisë shqiptare dhe është libër të cilin duhet patjetër ta kemi secili në bibliotekën në mjedisin ku jetojmë.